With its strategic positioning at the confluence of the Adriatic and Ionian Seas, the southern Albanian city of Vlora has evolved into a major seaport and center of fishing and agriculture. Hosting regular ferry connections between Italy and its shores, Vlora is now a commercial and tourist gateway. But the city of Vlora is also at a crossroads in its economic development. A key challenge in meeting this transition is first the addressing of a hindering domestic energy crisis. Since the start of the electricity crisis in 2000, the country has faced daily blackouts. Zakonisht, do të thënë, çdo ditë është e njëjta gjë. Do të thënë, nga mëngjesi, nga ora 9 deri në orën 4 është një ndërprerje totale e dritave. Nuk ka, do të thënë, drita gjatë gjithë ditës. Ne punojmë, jemi, do të thënë, duke u pajisur me gjenerator, gjë që sjell, do të thënë, ulje të kostos së fitimit, pasi ne nuk mundemi, do të thënë, që të arrim të krijojmë një klientel stabil, pasi klientët tanë, do të thënë, nuk mund ta paguajnë çmimin që ne vendosim në sajtë i gjeneratorit. Dhe është shumë i shtrenjtë, dhe thënë. Shpenzojmë shumë benzin, dhe është, me thënë, e shtrenjtë për çdo dyqan, për çdo biznes që të mbajë një gjenerator. Por, duhet të punojmë dhe është një gjë që ne na duhet, sepse s'mund të mbajmë bizneset tona në qoftë se s'do të krijojmë këto kushte. Klienti, me thënë, kërkon kushte, kërkon mirëqenje që të punojmë. Kjo është Shqipëria, kjo është realiteti tani. Këto janë gjëra që pak a shumë të gjithë i dim, sepse ne kemi goxhara në punë, sepse ky është një orar që duhet kisha shumë klientel, mirëpo klientela zgjedh oraret kur vin drita, sepse s'mund të paguaj gjeneratorin. In 2003, the Albanian government approved a site for the construction of a 550-hectare energy park, located just 6 kilometres north of the Vlora city centre. In August 2007, the Albanian Electrical Energy Corporation started construction on one aspect of the park, a 97-megawatt thermo power plant. A month later, construction began on the hydrocarbon storage terminal by an Italian investor, La Petrolifera Italo-Romena. A majority of the 110 million euro plant is financed by international financial institutions, including the World Bank, the European Investment Bank, and the European Bank for Reconstruction and Development. Currently, the terminal's investor is seeking 15 million euros in financial support from the European Bank for Reconstruction and Development. But this construction has met with strong opposition from local citizens. Prej kohësh po shikonte se në zhvillimin e zonës kishte një kontradikt të madhe. Nga njëri krah, kishim strategjinë e zhvillimit ekonomik dhe social të miratuar nga qeveria shqiptare, e cila e përcaktonte zonën si një zonë të zhvillimit turizmit. Por nga krahu tjetër, në praktik, vendimet po merreshin për të ngritur këtu një park të madh energjetik mbi bazën e naftës dhe të gazit, i cili përfshinte 560 hektar, kryesisht në zonën e mbrojtur të Po ambo dhe ndërtohet. Faleminderit, jeni shumë të mirë.
Well, I don't know any place that there is a thermal power plant somewhere and in the same time there is a touristic area. These kind of two industries are not going to be married together. Never has been like that and never is going to be like that. They are so far from each other. So we have to choose in our country. Are we going to set up the oil industry in this area or tourism industry? With its rugged coastline, lengthy beaches and historic cultural attractions, Vlora is a popular tourist destination, drawing crowds from across Albania and abroad. Io vengo abbastanza frequentemente, è un paese che a me piace molto, come persone e come paesaggio, come natura. Le strutture sono ancora un attimino indietro rispetto a quello che siamo abituati, l'acqua, rispetto a quello che siamo abituati noi in Italia e in Europa, però ci si adegua all'ambiente e si accetta tutto pur di stare in posti nuovi come questi. D'altronde è un paese povero e ha bisogno di certe infrastrutture. L'esperienza per poterlo costruire in modo ecologicamente compatibile penso che ci siano, volendolo fare, senza distruggere l'ambiente. Tourism is generating a boom in the construction of hotels, summer residences and recreational areas. But local business owners are worried that energy park construction will have a negative impact on economic development in Vlora. An informal group of business owners has engaged the municipality and central government in working towards sound alternatives. Opinioni im për ndërtimin e pecit dhe petroliferës në qytetin e Vlorës dhe përfaqësoj dhe opinionin e gjithë kolegut mi të cilët të zhvillojnë aktivitet privat në të qytet është në kundërshtim me strategjinë e zhvillimit të këtij qyteti I cili është profiluar qartë si që është një strategji që ka të bëjë më tepër me zhvillimin e turizmit, bilet e turizmit elitar dhe as pak nuk shkon për shtat që të jetë që kryet pra ky aktivitet në të njëjtën kohë në ndërtimin e këtyre objekteve që ju përmendët pak më parë, konceptese dhe petroliferës. Mendoj që nuk është ndërtimi I tyre ai që intereson qytetit të Vlorës, qytetarëve të tij, por është zhvillimi I turizmit si një destinacion mjaft I qartë për të zonë. The location for the construction of the power plant, Triporti Beach, has long been a popular retreat for locals and Albanians from neighbouring communities. In the summer, the beach hosts several hundred tourists. Triporti është një plazh shumë I mirë, më pëlqen të bëj plazh atje sepse nuk ka shumë ndërtime. Nëse aty do të ndërtohesh, plazhi do të ndotej dhe kështu që është plazhi më I pasur se ku në Vlorë. Jo, unë dua Vlorën turistike. Dua të jetë një qytet I pasur, si gjithë qytetet e vendit, po Vlora ka një klim shumë të mirë. Nëse do të bëhej teci, Vlora Mendoj se nuk do të kishte më këtë klim dhe shumë të rinj do të detyroheshin që të emigronin në vendet e botës.